Kolegu jon, Graniti, nga televizionin 21 në Prishtin, është në Shkodër, me qenë se mbrëmat ja u hapë za fest, festivali mrekullueshëm në qytetin e bukur e të lashtë. Unë nuk dua të flasë shumë për za festën, sepse Graniti është atje, ka përjetuar mbrëm dhe sot. Magjinë e këtij festivali është direkt për të na dhënë hollësit për atë që po ndjen, për atë që po sheh, për atë që mund ta paraqesë parashikuesve tan. Është drejt për drejt, besoj tashmë Graniti, regjia vetëm më konfirmoi se ai është në linjë, por un po pres që atë kemi mundësi të flasim. Ja tashmë është e mundshme lidhja. Granit, si ishte Shkodra sot për ty? Mirëmbrëma nga Shkodra, lërik për ty dhe gjithë shikues të Radio Televizionit 21. Sonte në natën e dytë të Zafest, ndodhemi në kalan e Rozafës. Për dalim nga nata parë, sonte është diçka krejtësisht tjetër. Një interesim shumë i madh nga publiku, kemi shumë njerëz, por jo vetëm nga Shkodra, nga mbarë Shqipëria. Më ka bërë përshtypje që në Zafes kanë ardhur edhe shumë kosovar, por edhe shumë turist nga mbar bota. Sonte në këto momente, përderisa jemi live, është duke kënduar këngëtarja nga Austria, Lai Lit, të cilën në këto qase do ju lëm paksa të shijoni skenën e bukur të Zafestit sonte. Can you clap with us? And make headway! Përderisa këngëtarja nga Austria është duke bërë performancën e saj, unë dua të ftoj këtu pranë meje edhe këngëtarën e një orë, Elina Duni. Elina, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit shumë që fillimisht pranove të jesh në të lidhjen direkte në Radio Televizionin 21, sepse dhe pak do të interpretosh në skenë. Si po ndihesh? Mirë, shumë mirë. Çfarë do të na interpretosh sonte? Këngë të ndryshme nga repertori im, gjithashtu edhe këngë shkodrane, derisa jemi në Shkodër, është hera parë që unë luaj te Kalaja Shkodrës. Si po... Kam 12 vjetë që s'kam luajtur në Shkodër, hera fundit ka qënë 2010-a. Sigurisht që ke një emocion më të veçantë sonte, eh? Po, po, kam një emocion të veçantë, është një festival që unë e dua, veçanërisht kam, është hera tretë që performoj këtu, dhe është një festival i cili më pëlqen, më prek dhe më pëlqen ta shoh se sa shumë është zgjeruar, se sa shumë është ka kaq shumë njerëz, se sa bukur është bërë dhe jam shumë e lumtur që jam këtu. Sa herë që Elina interpreton skenë, sigurisht gjithmonë na sjell emocione të ndryshme. Por sonte do të na zbulosh spaku këngën e parë që do të këndosh, meqense do të lidhemi besoj inshallah, do të jemi derisa ti të dalësh në skenë. Kënga e parë është një këngë në fakt që unë e kam zbuluar, është vjen nga Maqedonia dhe është një këngë dasme. Është një këngë që këndohet me daf kur në momentin që gratë marrin nusën nga shtëpia dhe quhet Anika i Lulie. Dhe ne kemi bërë një version pak trans, le të themi, të asaj kënge. Do të thotë bevasisë gjithmonë nga Elina. Po. Elina, unë nuk po të marr kohë, meqense tani për pak minuta do të jesh në skenë. Faleminderit shumë për kohën që ndatë me ne. Faleminderit shumë. Faleminderit. Sigurisht që pas Elinës në skenë sonde do të interpretojë edhe Vlashen Cata dhe DJ i njohur Amor Del Rey, ndërsa në këto qasë unë do doja që të çojmë edhe pak atmosferën nga festivali dhe më pas çojmë se si po ndihen edhe njerëzit që janë këtu sonte me ne. I never take a rain check. I never take a rain check. Këtu pranë meje është Elizabeta, e cila sapo ka ardhur nga Tirana për festivalin Zafest. Elizabeta, si po ndihesh sonte? Me thënë të vërtetën shumë e kënaqur dhe është hera parë që unë jam në këtë festivalin, por atmosfera dhe location që kanë shumë fantastike. Si janë përshtypjet e para, sepse s'ka 30 minuta që ka filluar festivali, si po duket organizimi dhe gjitha këto? Nuk e mendosha që ishte kaq shumë mirë organizuar, me thënë vërtetën. Kisha pak merak se location është pak e vështirë për të dhe për të arritur, por organizimi që ka shumë i përkryer dhe atmosfera që ka shumë magjike.
Per Elizabeta, faleminderit shumë. Po të lëmë që tashi është deri në fund festivalin Zafeson. Shumë faleminderit. Mirupafshim të gjithëve. Faleminderit shumë. Atëherë në pamundësi për të sjellur edhe Vlashentin i cili është në skenë dhe nuk mund të jetë në lidhje direkte për momentin. Kjo është të tëra që farë mund cilim nga nata e dytë e festivalit Zafes Lërik. Faleminderit shumë, takohemi nesër.